Ku të gjej vetë, valla, ta gjej. Ta gjej, nuk ka problem, valla, le të jam. E kupton që Nuk kanë dalë asnjëherë, as institucion në terren të shikoj se si kryhet veprimtaria e taksisë. Janë makinat elektrike këto të reja që kanë marrë, vinë gjithë ditën vërdallë në qytet dhe bëjnë xhiro kot, duke i shkaktuar dëm dhe qytetit me trafikun dhe policisë qarkullimit. Kjo ka ndodhur. Për të bërë detyrën e tij atje. Po të dash, kjo bëj se taksi të rretheve. Taksi të rretheve, pse do punoj Sarandë? Mos punoj dot në Tiranë. Pa ikë në Tiranë të krem ajër bashkia Tiranë. Policia bashkiake në Tiranë të krem ajër. Le parti ore. Le o këtu ju. Valla. Merr familjarët dhe fut taksi, mo, ç'bën? Qa bën? Qa bën ai kështu? Formalitetin në punën, maksimum. Betohet. Partin zero. U kemi rënë.